Kolona të gjata të makinave dhe shofer të revoltuar. Kjo është fotografia që prej disa ditë të shfaqet në bulevardin Gosedelçev në Shkup për shkak të punimeve që po zhvillohen për rikonstruimin e urës. Shoferat ankohen se shpenzojnë shumë kohë për shkak të pritjeve të gjata nga sheshi Skënderbeu drejt selisë së qeverisë. Shumë na lodhi. Na është kjo edhe një dy javë kam shkuar kështu. A pritni sa më shpejt më Ska këtu në Maqedoni nuk rregullojnë punë shpejt. Previše. Previše. Една лента цел се обраќа и закочен. А луѓе очекувате брзо да се решува? Тешко. Ова се одено е вака. Се работи ноќе, не дење. Кога е шпицот? И за работниците е подобро ноќе да работат и за нас. Ем нема да ги гори сонцем, у секој свет три смени се прават улици. Увизм, нема шанси. Само атомска бомба и да не нема, тоа е. Луче не сме ние, што да ни смета? Очекувате брзо да се решува? Не, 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 ова е како Охрид, усред туристичка сезона тогаш прават улици. Por nga qyteti i Shkupit thonë se kanë patjetër të intervenojnë në urën Gosedelçev për të shmangur rreziqet nga rënimi i saj. Numri 1 i kryeqytetit, Petreshi Legov, ditë më parë tha se kjo është periudha më e përshtatshme për të zhvilluar punimet, pasi trafiku është i reduktuar për shkak të pushimeve verore. Станува збор за девитација која што не е извршена повеќе од 13 години, таму ќе имаме посебен сообраќаен режим, или ќе треба да истрпиме тие 40 дена да имаме сообраќаен метеж, или ќе падне мостот Госеделчев. Така што едноставно лето е, луѓето, да речам, и не се толку присутни, вистинско време е да извршиме таа делетација на мостот. Autoritetet lokale të kryeqytetit njoftojnë se punimet për rikonstruimin e urës Gosedelçev në Shkop do të zhvillohen në dy faza dhe të zgjasin 40 ditë.